Shtatori politik ka nisur vrullshëm, ndërsa parlamenti hap dyert të hënën për një sesion të rëndësishëm legjislativ. Seansa e parë do të jetë vetëm formale dhe për shkak të pandemisë, do të mbetë në fuqi të njëjtat procedura për respektimin e masave anti-Covid. Agenda legjislative do të fokusohet pikërisht tek zgjedhjet e ardhshme parlamentare që do mbahen në një nga të dielat e periudhës prill-maji të 2021-shit. Pas hapjes së garës për krye komisionerin, nën komisionerin dhe 10 anëtarëve të komisionit rregullator të TK-sit, Kuvendi duhet të mandatojë edhe komisionin e posaçëm parlamentar, i cili do të vetojë të gjithë kandidatët për KQZ-ën. Sipas burimeve në seancën e dytë plenare, deputetët në sallë do të zgjedhin edhe përfaqësuesit e tyre të besueshëm, që do ulin me të dërguarin e posaçëm të Partisë Demokratike për të kaluar në si të gjithë ata që do aplikojnë për institucionin që do të administrojë zgjedhjet. Pavarësisht vonesave që mund të sjellë politika, sipas kodit të ri zgjedhor, brenda datës 19 tetor, 12 anëtarë të rinj të KQZ-së duhet të jenë votuar dhe miratuar nga parlamenti. Një tjetër çështje që sërish ka të bëjë me parlamentarët e 2021-shit është dhe implementimi ndryshimeve kushtetuese në kodin zgjedhor. Shtatori do të rikthehet sërish Këshillin politik, i cili do të duhet të dakordësohet për listat e hapura, koalicionet parazgjedhore, si dhe për shpërndarjen e mandateve. Nëse demokratët dhe socialistët do të gjejnë gjuhën në përbashkët se sa do të hapen listat, si dhe nëse do të mundsohet mbajtja e koalicioneve parazgjedhore, atëherë drafti i Këshillit politik do të shkojë në Komisionin e Ligjeve dhe më pas për votim në Parlament. Por përveç këtyre dy çështjeve që pritet të hasin në debatet e forta, deputetët në Parlament do të përdorin kartonat e tyre edhe për një sër ligjësh të dakordsuar që në marrëveshjen e 5 qershorit. Ligji për partitë politike, ligji për sinjalizueset, ndryshimet në kodin e procedurës penale, kodit penal, ligjin për policinë e shtetit, ligji për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, si dhe ligji për funksionimin e prokurorisë. Por përpos ndryshimeve në kodin zgjedhor, si majoranca ashtu dhe opozita, fokusin kryesor do ta kenë tek fushata elektorale. PS-ja për një mandat të tretë, ndërsa deputetët e pakicës në parlament po bëjnë përpjekje me parti të reja për të futur sërish në sistem pranverën e vitit të ardhshëm.